Ma accatta ardhë, pas accatta ardhë. Ne kemi një grupë në Shqipëri, unë gjithë që kemi një grupë për ndorës, kemi një grupë për njëtë më të mirë. Jo për të shkatru dhe për në vëllu banka të ardhë. Gjithë shka që ne kemi marrë investime në të zonë, gjithë shka që kemi marrë në proteste, kemi marrë me forës dhe kemi marrë duke të mëtu familjen të tonë. Unë përsa ishka pasë gjithë ullat probleme me këto, pse të ngritë zërin për të marrë investime për të zonë. Sot realisht në shumë ndryshime, por do vira familjes tim. Sot ka arë kohën, në të ndryshime, me vërtarin e opozitës, që vijemi 25 prill pushtet, dhe të ndryshoj dhe zonën e tentës, dhe këtë realisht në durës tri, atë andrës unë kam pas mosh të re, unë dhe gjithë 30 sezonës, që nga këtë të këtë në durës tri. Pasi ne, e kemi bërë vetë durës tri me banesa tona, me vila tona, me sakrifice, me jetën tonë, me emigracionin, e kemi shmëndruat zonë investime të ndryshme, dhe presim vetëm dorën që vëllë që ta konkretizojmë dhe ta këtëm realisht në një zonë të cilën e mëritojnë tjetë përshirin. Sepse kemi death jack, sacrifice, për të kryu një jetë, ne kemi apër jetë në të mirë, si kemi apër jetë... Mund të afrosh e temë. Por me prikshë mirë që dëshia dhe kapja partitës është aqe madhe, sa që shikohet çdo ditë më shumë dinë emri Bangjush Davës akoma kryet fushatës të qytetit numër 2 siç është qyteti Durrësit. Pra, dëshira për të marrë pushtetin me dhunë dhe me çdo formë ku bën që ne dhe me partnerin ton strategjik Amerikën të cënojmë marrëdhënien tonë. Bangjush Davës kryet fjalë e çdo pjesëmarrësi në jetën politike aktive të politikës e dëgjojnë dhe e dinë të gjithë që është i padëshuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aq më tepër në qytetin e Durrësit është akoma dhe më i padëshiruar. Por, kapja që ato kanë dhe shitja ti qytetit që është bërë për interesat të njërit apo dikujt tjetër, ka bërë atë që ai të mos tërhiqet dhe të vazhdoj sulmet e tia, të vazhdoj përpjekjet e tij të fundit për të marrë vota dhe pse jo për të bërë dhe ndërhyrje te këto vota. Unë isha një kandidat i Partisë Socialiste, për krejon asaj dege, isha njëri, kam marrë nga gjyri asaj partije, kam qenë kryetar freshi për 4 vitesh, jam zgjedhur me vota të drejta, kam marrë 80% të votave, kam përfaqësuar shumë të ri, kam bërë shumë antarësime dhe thash, kam studiuar shkencën politike dhe mendova që karrierën time si ardhit ta ngrej në Partinë Socialiste, sepse aty ishte edhe kontributi im. Por e parë që ishte e pamundur. Kam mbi një vit e gjys, po hyn në vitin e dytë që vetëm flas, tregoj problematikat, tregoj problematikat e qytetit, tregoj problematikat e partisë, kapjen, largimin nga baza, vendimarje selektive dhe mos respektimi asnjë qytetari thjesht, jo mos socialistëve të cilët sot janë mbrapa dyrve të institucioneve pa drejtues. Kemi sot një bashki e cila ka ndruar 3 kryetar bashkisë, e pa precedent. Janë bashki e cila është bërë, nuk merë shërbimi asë minimal. Flasin për ndërtimin, por janë bërë pazarë të frikshme për ndërtimin. Janë bërë palatet të cilat ishën për të shëmbur, janë shënuar që janë të rregullt, dhe ato që nuk ishën për të shëmbur, janë shëmbur. Kjo është e frikshme. Administrata bashkisë nuk ka akses asë një qytetar për të akur. Por nuk e pjesë e grupeve, e klaneve, e të fordeve, sepse të fordet ashtë me e kjeve në drejtimit e shtabit politike. Ju shkoni në zyrat e selisë dhe shikoni figura që i kemi gjuar vetëm televizor për bëma të fortash. Dhe ti mendova, unë si socialist mendova, ore, ku për shkojmë? A është kjo arme që ne pretendojmë për ne rinin dhe për fëmi ta? Dhe atëherë vendosëm bashkë me grupin tonë, e diskutuam dhe thapë, dhe falendrojmë Zotin Basha, i cili na mundësoj takimin dhe këte ftesë për bashkëpunim që ne këte kontribut tonë, mos ta lejmë, sepse rruga e Mashtradës sot më është, ju të rritë, rrinin heshtje, pushojnë dhe hikni nga Shqipëria. Kemi një hemorragji të rishtë të cilë hikin çdo ditë nga ky vend, dhe unë, ndërmjet rrugës, për të ikur, për të larguar nga skena politike dhe nga vendi im, zgjedh të qëndroj dhe të kontribuoj në vendin tim, kontribuoj në arenën politike, në siklin e PD-s, sepse këtu gjeta përkraje, këtu gjej frymën, këtu gjej një lider i cili ka larg notave të ironisë, asaj ironie që tashmë ka hyrë thellë në palcën e çdo shqiptari. Ajo ironie e cila është bërë frikshme për gjithë ne. Jemi larg liderëve të cilët tallen çdo ditë më shumë me qytetarët e tyre, me intimidime, me nota groteske, me nota shpërfillje. Asnjë lider nuk është mbi popullin e tij, jemi të gjithë të barabartë. Dhe ndaj unë profesor këtë lider që jemi sot këtu, që nuk e kam dëgjuar kurrë në gjuhën e urrëties dhe e kam admiruar gjithmonë për këtë pjesë ku në karau tjetër intimidohet, shahet, akuzohet nga forma më të ndryshme.
sot jemi në një situatë kur fushata bëhet, unë si socialist, nuk kam parë një program, të vetmin emër që unë kam njohë nga fushata Partisë Socialiste është zoti Lulzim Bashkë. Kemi shumë për të folur, por nga që s'kemi çfarë flasim, atakojmë një kryetar opozite, merrem me një president republike, merrem me një kryetar partie tjetër opozitare dhe bëjmë sharje, hyjmë në jetën personale, dalim nga jeta personale dhe takimi me zotin Bashkë më bën optimist për vetë faktin që tregon që Partia Demokratike, leadershipi këtu është pjekur për të marrë drejtimin dhe frerët e qeverisë së vendit. Sepse po shikon me të vërtetë jo je i madh, jo je i thjeshtë. Kërkon figura dhe njerëz intelektual të cilët kanë një vullnet, kanë dhe një dëshirë, kanë dhe një program dhe këtë program ne patjetër që do ta vitalizojmë në Partinë Demokratike dhe kemi marrë gjithë garancinë e liderit të partisë bashkë me liderin e qarkut zoti Paloka që do kemi mbështetjen për ta çuar përpara zërin e rinis. Zërin e rinis Dursake. Dhe kjo nuk është një lëvizje spontane, por është një lëvizje e mirë menduar. Dhe ne presim që mos gjykohemi nga ato skutat e lëpirës dhe servilizmit që ka sot në Partinë Socialiste të Durrësit, por presim të gjykohemi nga brezat e ardhmë, sepse kjo është një lëvizje e cila ne e bëjmë për të mirën e vendit tonë, për të mirën e qytetit tonë, si dhe për të mirën e Partisë Socialiste. Të heqim një drejtues i cili nuk mund të drejtojë më as shpinën e tij, Partisë Socialiste, jo më vendin e tij, Shqipërinë. Ju falenderoj nga zemra për këtë mesazh e fare të qartë që po jep në rreth parë si qytetar, por po kështu si njerëz me kontribut politik, që këtë kontribut e keni nisur nga dëshira për të ndihmuar vendin. Brenda një partie që është kundërshtare politike. Por ne dëshirojmë që partitë kundërshtare politike të garojnë me program, të garojnë me ide. Partitë që qeverisin të japin llogari për kohën që kanë qeverisur. Siç e tha dhe vetë, kjo nuk po ndodh. Ajo që po ndodh është që në Shqipëri po fryn era e ndryshimit. Kudo në Shqipëri, ku kam shkuar nga jugu në veri, në Durrës, ku kam qenë disa herë, ndjej shqiptarë duan ndryshim. Durrësi do ndryshim. Dursakët duan ndryshim, Shqipëria do ndryshim. Dhe më vjen shumë mirë kur prek dëgjoj dhe si sot takoj socialistë që duan ndryshim, duan të jenë pjesë e ndryshimit sepse e kuptojnë pas 8 vitesh dështimesh, premtimesh të pambajtura. Është rrezikuar Shqipëria, është rrezikuar edhe Partia Socialiste. Familja juaj politike ku keni investuar vite, dekada të jetës tuaj dhe të rinisë tuaj. Ndaj ju mirëpresim që ti bashkoheni Aleancës për ndryshim, ti bashkoheni përpjekjes tonë që me 25 prill do të jetë ndryshim dhe shpresë për Shqipërinë. Mirëpresim kontributin tuaj, mirëpresim kontributin e çdo socialisti dhe çdo socialiste që e kupton se me 25 prill ka ardhur koha për ndryshim. Pas 8 vitesh stagnacion, premtime të pambajtura, përbuzje, arrogancë, keq përdorim dhe nëpërkëmbjet kontributit të tyre, të aspiratave të tyre, dëshirave të tyre për një jetë më të mirë për veten e tyre, për familjet e tyre, për qytetin e tyre, për vendin, ka ardhur koha ti bashkohen për pjekjes tonë për ndryshim. Ndaj ju mirëpresim me krah hapur ju. Dhe kjo është një ftesë për çdo socialist dhe socialiste të ndershëm, për vëllezërit dhe motrat tona, sepse jemi një popull, jemi një familje dhe ndryshimi do të vijë pozitivisht për të gjithë shqiptarët. Ndryshimi dhe shpresa për Shqipërinë, ndryshimi dhe shpresa për shqiptarët është objektivi jon, dhe është ajo për cilën i ftojmë gjithë shqiptarët, përfshirë edhe socialistët e ndershëm, të votojnë me 25 prill. Dhe ne ju falenderojmë dhe jemi besim plot në fjalën që ju keni dhënë për drejtimin e shtetit së drejtës. Dhe ajo që na motivon akoma më shumë është që nuk bëhemi pishmas sepse është një parti e cila është krijuar nga rinia. Është një parti që ka bërë vitet e lëvizjes studentore në Athenjishin, jemi krenar sepse bën ndryshimin e madh të Shqipërisë. Dhe kjo barr tashmë ju bie ju mbi supe që të bërni këtë ndasi kaq të madhe sa do të jetë barabar si lëvizjes studentore në Athenjishin për gjendjen e keqe ekonomike, sociale, kulturore që ndodhet Shqipëria sot. Dhe ajo që duhet të theksoja ishte pikërisht e bëjmë në këtë takim, vim në këtë bashkëpunim me Partinë Demokratike, ne jemi rini të cilë nuk bëjmë pazare politike. Ne nuk erdhëm t'ju kërkonim as poste, as pozicione. Ne erdhëm për dhënë kontributin tonë në këtë parti, vetëm nga dëshira që të ndodhin ndryshimi për Shqipërinë, mbi gjitha për qytetin e Durrësit, ashtu i pse jo dhe për partinë tonë socialiste kemi adhiruar ndër vite. Dhe unë jam i bindur se me 25 prill çlirohet jo vetëm Shqipëria, por çlirohet dhe Partia Socialiste. Fiton Shqipëria, fitojnë dhe socialistët.
dhe ecim së bashku drejt një Shqipërie që ndryshon me parametra europiane dhe që rikthen shpresën për të gjithë. Për mua është krenari e veçantë që rinia bashkohet pa dallime politike rreth Partisë Demokratike, rreth programit tonë dhe për mua është përgjegjësi e veçantë ky besim që investoni sot tek unë, tek Partia Demokratike, tek Aleanca për Ndryshim, që punën, përpjekjet, përkushtimin për të zbatuar programin tonë në tërësi, në veçantë ato fusha programit që kanë bënë me rinin, kanë bënë me shpresat dhe aspiratet e tyre për punësim dhe mirëqenie në vendin e tyre, në vend të migracionit masiv, t'ju ja justifikojmë me punë dhe me përmbushje të këtyre zotimeve, sepse na takon ne si brezilianë ja, themelojmë një kulturë të politike, e cila mos bazohet tek arroganca, mos bazohet tek hipokrizia, por të bazohet tek raporti drejt për drejt midis të zgjedhurit dhe zgjedhjes. I zgjedhuri vjen me program, zbaton programin, jep llogari dhe zgjedhësi vlerëson. Kjo është kultura politike që ka ndërtuar Europën, drejt cilës për fat keq sot emigrojnë të rinjtë shqiptarë. Kjo është kultura politike që ne themelojmë me 25 prill, me votën për ndryshim, me votën për Partinë Demokratike. Dhe përmes kësaj kulture politike, jo vetëm do të frenojmë largimin e rinisë dhe të Europës, por do të ndërtojmë këtu, këtë vend, që është i begat, është i bekuar nga Zoti sa i përket burimeve njerëzore, burimeve natyrore. Durrës është shembulli tipik, i margaritar i Ballkanit dhe i Mesdheut. Dhe ne kemi gjitha mundësitë, ndërtojmë këtu standardet, kushtet, mundësitë që rinia të gëzoj jetën e vetë, punësohet, të gëzoj mirëqenje, pra familjes vetë, të krijoj familjen e saj, pra që çdo i ri dhe e shqiptare të ta gjej veten në një Shqipëri që shkon drejt Evropës, me standarde dhe kuptimin e plot fjalës me antarësimin në Bashkimin Evropian. Ky është synimi ynë si forcë politike, dhe unë mirëpres me kënaqësi më të madhe ju si përfaqësues të një brezi të ri në radhë parë, pavarësisht kontributit dhe angazhimit tuaj në Partinë Socialiste, ma dhe do të thoja si vlerë shtuar që shikoni se çfarë na bashkon dhe. Kjo është ajo vlerë shtuar e këtij takimi dhe e thirrjes që përsërisë. Unë, Partia Demokratike, do të bëjmë gjithçka jo ti përçajmë, po ti bashkojmë shqiptarët. Pavarësisht prej bindjeve politike, sepse kemi një rrugë për bërë. Rrugën e antarësimit të vendit në BE, që është rruga më e sigurt edhe për rritjen ekonomike, edhe për mirëqenien, edhe për punësimin. Ndërsa 8 vitet e kaluara kanë treguar se vendi mbeti vend numëror, integrimi evropian mbeti vend numëror, ekonomia u fut në krizë dhe ju këtë e dini fare mirë. Përpara programit që ju keni dhe Partia Demokratike, nuk është asgjë e vendet e punës që ne sot mbajmë në administratën e Durrësit për të dhënë ndërheqjen për atë pozicion që unë mbaj si përfaqësues i njësisë numër 6, administrator për zonë i Shkënetës, që janë 43.000 banorë, dhe jap dorëheqin për t'ju bashkuar programit Partisë Demokratike, jo për vete, por për gjithë banorët asaj zone, për të gjithë të ardhurit të Durrësit, dhe ju bëj thirrje të gjithë trive dhe trejeve në veçantisë të ardhurve, t'i bashkohen bashkimit, t'i bashkohen Partisë Demokratike, dhe të bëjmë ndryshimin në të gjithë Durrësin dhe në veçantisë në zonën që unë kam përfaqësuar në këto 8 vite. Mirë se vini, Zoti Serjani, Zoti Mazreku, mirë se vini në bashkimin për ndryshim, bëjmë të mundur ndryshimin për Shqipërinë, shpresën për Shqipërinë, bëjmë të mundur që aspiratat e rinisë shqiptare, pavarësisht bindjeve politike, të bëjnë realitet. Ju falenderoj për besimin që investoni. Ky është një besim që e ndjej kudo, siç e thash, në Shqipëri. Kam takuar shumë socialistë ndershëm, socialistë thjesht, jo vetëm drejtues, se që e një strukturave të Partisë Socialiste, të cilët, fare qartë, ma kanë thënë, bolë më, ka ardhur koha, ta largojmë një lider që 8 vite me radhë nuk mbajti asnjë premtim, dhe nuk ka absolutisht asnjë justifikim të kërkoj të qëndroj dhe 4 vite të tjera. Dhe kjo më mbush me shpresë, me entuziazëm dhe me bindjen se 25 prilli do tjetë bashkimi ndoshta më i madh i shqiptarëve në 30 vite, dhe fundi tranzicionit, themelimi një kulture të re politike dhe nisja, apo më një themi rinisja, e rrugës drejt antarësimit në bashkimin evropian. Respektimi institucioneve. Sot jemi në një vend kur kemi vetëm një lider dhe institucionet janë të gjitha në gjumë. Sot kemi një drejtues ekzekutiv i cili është dhe mjek dhe doktor edhe piktor
edhe gazetar, edhe oficer i mbrojtjes, domethënë ne shteti formohet vetëm nga organet dhe nga strukturat e tij. Bëm më me kultin e individit ashtu. Pra, në momentin që çdo shtet ka strukturat, çdo mekanizëm ecën sinkron. Minimizohen lidhjet e drejtë për drejta, minimizohet ajo që un kam thënë gjithmonë biznes politika. Nuk kam se të kërkon, krijon oligark dhe shtresa mesme të minimizohet dhe shtresa varfër vetëm të thellohet dhe të shtohet çdo ditë më shumë. Prandaj ne i motivojmë të gjithë të rinj, një zëri që ti themi, koha e liderëve grotesk, ironik, qesharak e tregoi dhe bota, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që i ka mbaruar. Sot ne kërkojmë një shtetar të mirëfill. Bëm më me shaka. Jeta e shqiptarëve nuk është një shaka. Mishë vini në familjen tonë politike. Unë e kuptoj që ju nuk kaloni nga PS-ja tek PD-ja, por kaloni nga dëshpërimi që ka kapur mira socialiste tek projekti i shpresës për gjithë shqiptarët, dhe se me këtë konfirmoni besnikrinë tuaj ndaj Shqipërisë, ndaj fateve të vendit dhe ndaj të nesërmes evropiane që do ta ndërtojmë së bashku. Ju uroj edhe një herë nga zemra, mirë se vini, mirë se na bashkoheni ju dhe gjithë ata qindra mira të rinj dhe anëtarë të Partisë Socialiste nga Durrësi, duke ju garantuar se besimi që po investoni sot është një besim që do t'ju rikthejmë, një ndryshim për gjitha familjet durrësake, për gjitha familjet shqiptare, për gjithë shqiptarët, pa dallim bindjesh politike. Falenderoj.